Parapakohësh është përuruar segmenti në kalimit të ri afër stacionit policor. Përsëri ky ndryshim i qytetit u komentua dhe si duket është mirëpritur nga qytetarët e Ferizajas. Drejtori i infrastrukturës në komunën e Ferizajt, Meriton Hajdini, ka thënë se ky nënkalim ka bërë zgjidhjen e komunikacionit të lehtë të mirëfillt. Ndërkat shtani punimet kanë nisur në pjesën tjetër ku pritet të plotësohet i gjithë projekti për nënkalimin e ri. Nënkalimi u prit ashtu siç edhe e kemi prit shumë mirë, ka pas një buj të theme ashtu, si në qytetin tonë, po edhe në gjithë Republikën e Kosovës. Ne kemi ditë paka shumë rezultatin, pasi që kemi qenë të provume me nënkalime, por tash edhe nënkalimi i ri është prit shumë mirë, ka besoj dhe shpresojmë që është aja që edhe qytetarët e ka prit. Zgjidhja është bërë komunikacionit këtë segmentin e ri që kemi lansu, ashtu si që edhe kemi thënë që mbasi të ikin diasporat këtheje në vendet ku punojnë dhe jetojnë, do të vazhdojmë edhe me segmentin e dytë të këne ka stacioni policisë dhe me njëherë prej mujë shtator, ashtu si që kemi thënë, kemi fillu me punime, shpesoj shumë që deri në pranverën, pranverë në 2025 të jetë i përfunduar i gjithë projekti. Dinamika do të jetë e shtuar, ashtu që mos me mbet kur gjëmbrapa, do të provojmë të kemi të gjejmë zgjidhje si për komunikacion, ashtu edhe për komësor që mos të kemi të lovinë për qytet. Du shpresoj që do të na mirë kuptojnë edhe qytetarët, pasi që punime duhet me vazhduhe, mos më ndërprej, që në të mirë që sa më shpejt të lansohet në qarkullim i gjithë projekti në nënkalimit. Zona ku aktualisht po zhvillohen punime tashmë dihet se përbën një zonë të frekuentuar shumë nga qytetarët Ferizajas për shkak të bizneseve të shumta që operojnë aty. Sipas drejtorit Hajdinit, qytetarët do të kenë rrugë alternative për të kaluar në mënyrë që të mos bllokohen në trafik. Të gjitha rrugët që kanë pas arritjen në rrethe në afër stacionit policisë, të gjitha rrugët do të jenë të lidhura prapë, vetëm do të jenë në nivel nën toksor, si rruga Bedri Aslani që është rrethet policisë, rruga ish rruga Reçako tash brigada 92 nëse nuk ka bëjë, edhe ajo dhe rruga Ahmet Kaçiku, të gjitha rrugët që kanë pasë qasje në atë rrethë do të kenë përsëri qasje dhe do të jenë vetëm nën toksor. Unë e kuptoj që është një zonë shumë e frekuentuar në ajo zonë dhe besoj që ka pak do të ketë vështërsi në komunikacion, por shpresoj në mirëkuptimin e qytetarëve, do të ketë alternativa, do të ketë rrugë të ndryshme që janë alternative që mund të shfrytëzohen dhe besoj shumë që do të jetë lehtë edhe për qytetarët deri ta pasi ka zgjidhje të ndryshme dhe do të arrihet ajo të themi të mësohen me ato rrugë alternative deri në përfundimin. Sa më shpejt që është e mundur, do të synojmë me përfundu këtë projekt, por nuk është edhe segmenta aq i vogël që mund të përfundohet për 2 muaj, 3. Lyp më shumë kohë, kështu që betëm shpresoj në mirëkuptimin e qytetarëve.